Të ndërmi që përshëndetje, mirë se shihemi sërish në këndërshtrim. Do të flasim në këtë takim të radhës mbi një krimtari, nëse mund të themi, e cila rezaton politikë, rezaton qëndrime, rezaton gjithashtu dhe marrëdhënie konkrete. Do të flasim për mitologjinë serbe në raport me Kosovën, me popullin e Kosovës, me shqiptarët e Kosovës dhe territorin atje. Por çfarë ndikimi dhe çfarë efekti ka kjo lloj krijimtarie, kjo lloj fikshi nëse mund të themi? Çfarë ndikimi ka patur në të shkuarën, por çfarë efektesh ka dhe pritet të ketë gjithashtu edhe në marrëdhënie konkrete dhe të së ardhmes? Për këtë temë un kam ftuar doktorin e shkencave, veçanërisht i fokusuar në pjesën e mesjetës, Ardian Muaj, profesor Mirsevin. Mirsevin, faleminderit. Profesor, ju keni trajtuar këtë temë edhe në mediumet të tjera dhe duket sikur në një farë mënyre ka zgjuar diçka e cila nuk ka patur rëndësim më përpara. Është konsideruar pra mitologjia është diçka që i përket fikshin, diçka jo reale, diçka të shkuarës, e cila mbetet atje në histori. Ndërkohë, çfarë efektesh dhe çfarë pasojash ka kjo krijimtarie në marrëdhëniet aktuale mes këtyre dy popujve? Po, rëndësia e ides dhe e tërësisë miteve serbe për Kosovën dëshmohet tek fakti që në momentin që merresh nga një kënvështrim tjetër, jo serb, veçanërisht nga një kënvështrim shqiptar me to, sheh një lëvizje shumë të madhe, një shqetësim shumë të madh, dhe kjo dëshmon se është shumë e rëndësishme, shumë e prekshme dhe që ata japin rëndësi. Pra, ne nuk i japim rëndësi mbase, por në momentin që lëvizim atë kore të vjetër që vlën ndërkohë dhe njëkohësisht është edhe ka, si thosh, ushqen edhe deg, pra që ndonë në rajt e një politike të caktuar, por ushqen edhe veprime konkrete, që që në momentin që e lëviz atë, shese është një farë shqetësimi, një farë tabuje që serbet vetë nuk duan që dikush të atrazoj. Dhe arsyeja pse nuk u pëlqen që të atrazojnë atë thesar, pe cilit marrin shumë fryte, thesar rënash, por që gjithsesi ka fryte konkrete për synimet e tyre. Dhe kështu që trazimi i atij i asaj, le të themi, depoje të strukture mitesh është dëshmi që ato funksionojnë, ato ushqejnë politikat caktuara. Pra, nuk është një mitologji spontane, nuk është një mitologji e krijuar, po themi, spontanisht nga krijimtari të cilët synojnë glorifikimin e heronjve ashtu natyrshëm, si çdo shoqëri, çdo popull ka mitologjinë e vet, po ju po thoni se është një mitologji e politizuar dhe e krijuar jo me qëllime artistike, por se me qëllime politike më tepër sa. Është një mitologji e cila nuk është mitologji për t'u lexuar fëmijëve prralla, por është për ta lexuar, për ta shpalosur në tërezat e diplomacisë ndërkombëtare, për mbrojtur qëndrime dhe interesat caktuar në tërezat e diplomacisë ndërkombëtare dhe për përfitime konkrete, reale në bashkësinë tonë. Kështu që është një tërësi mitesh të cilët mund të mos jenë praktikisht e kanë backgroundin historik, por qëllimi është tërësisht politik dhe aktual. Dhe madje ka raste ndodh shumë shpesh që në tërezat e diplomacisë ndërkombëtare serbët, duke mos pas asnjë lloj të drejte, asnjë lloj fakti, asnjë lloj argumenti, të vetmen aset që shtrojnë në tavolinë janë to mite. Mirë po, aftësia tyre për t'i funksionalizu, për t'i vendosë në për t'u avel ato fryte, është
që ne duhet na shqetësoj. Pa ne nuk na shqetëson se çfarë serbët u mësojnë fëmijëve të tyre për të vënë gjumë. Por çfarë serbët me çfarë rënash paraqiten serbët në tryezat e diplomacisë ndërkombëtare për të hedhur hi syve fuqive diplomatëve e tjerë të cilët janë vendimmarrës në një farë mënyrë për rajonin përgjithësi, por që na prekin edhe neve në veçanti. Kështu që këto janë prallla mite të cilat nuk janë për folklorike, po janë politike, të politizuara dhe të nisura që prej fillimit të projektuara politikisht. Pra vetëm që kanë efekte, por se synojnë që të kenë efekte vendimmarrëse dhe padyshim dhe aktualiteti, realiteti jonë është i tillë që ne në Kosovë dëmin më të madh që na e sjell si thosh në ballafaqimin ndërkombëtar është pikërisht kjo aftësi e tyre për të shitur boshllëkun, për të shitur rrenën si të vërtet. Ne nuk i kemi vënë rëndësinë e duhur kësaj. Ne kemi mbas edhe kemi shkuar tek pjesët si thosh nën kuptuara që shikose qëndrimi është i tillë, kështu ka qenë, por nuk them se nuk ka pas përpjekje, por flas që duhet në mënyrë, ashtu sikur se ata i kanë ndërtuar, në mënyrë strukturuar, ato godinën e tyre, ngrihinën e miteve të tyre të cilat na dëmtojnë direkt ne, ashtu edhe ne duhet të krijojmë të paktën ta kuptojmë, se tu është ta skanojmë, atë ngrehin, njërë që ta shkatrojmë, ta të konstruktojmë, se tu është, sepse e meriton që të shkatrohet. Dhe ju, në verë mire, keni bërë një skanim, po themi, të mitologjisë sërbe në raport me Kosovën. Cilët janë mitet më të mëdhaja dhe, po themi, rejnat më të mëdhaja në këtë aspekt që ata i përdorin dhe janë, ndoshta dhe më popularizuar dhe më publike? Mitet të cilat më të mëdhaja tyre janë të thjeshta për të identifiku, janë ato mitet të cilat kanë sjell rezultate më të mëdha në përfitimit e tyre politike. Dhe kryemiti tyre është beteja Kosovës, serbiciteti, jo slaviciteti, pra që është as kjo e mbështetur, por serbiciteti demografik, kulturor dhe historik i Kosovës. Dhe duke qenë se ata nuk arrin që ta vërtetojnë këtë serbicitet, pra faktin që Kosova ka qenë serbe, nuk arrin në periudhën e dokumentuar, pra që është periudha Osmane, periudha e shekullit 20 dhe tani, shekullit 21, kur ka dokumente, duke qenë të vetëdijshëm që Kosova ka qenë shqiptare gjithmonë, edhe duke qenë të vetëdijshëm se nuk kanë dokumente, nuk kanë fakte, nuk kanë dëshmi, për të dëshmuar se ka qenë tokë serbe, ata atëherë vendosin një moment kataklizmik, si kur ky zhduku gjithçka serbe, i ndroj atë që ishte dhe prandaj ndodhi, e kush është e ashtu quajtura betejë e Kosovës. Kështu që dhe kajt ideja atyre është që të kthehen tek statu quo-ja e para 600 viteve, pra e betejës së Kosovës, sepse është interesant për shkakun se çdo census që edhe parcial edhe i pjesëm që është ose edhe dokumente të shekullit 15, 16, 17, 18 deri sot nuk vërteton asnjëherë askund që serbet kanë qenë shumic në atë zonë. Gjithës e ta pretendojnë që në një kohë më herët se kaqë, pra para 600 vjetës, ndoshta në shekullin e 14 dhe 13 kanë qenë shumic, pra ndoshta me këta argument justifikohen. Dhe kjo është, pra e kupton, është rikthimi ose rivendikimi i 6 shekujve gjojat humbur në Osmanet dhe në
dhunën e perëndimorëve dhe shqiptarëve dhe të kthehen në një pjesë të një periudhë e cila nuk ka dokumente, por edhe ato që janë pra aty ku ka më pak dokumenta, aty ku ka më pak më shumë mjegu, pra kur largohen, sepse historia është e tillë që ruan gjithnjë më pak nga sa më shumë që i kalon. Koha, kështu që ata çojnë tek një pikë e cila është e vështirë për të paktën për ndërkombëtarët, ato për ata të cilët i përpiqen që të përfitojnë, ta çojnë një pikë ku mund të manipulojnë lehtësisht. Sepse me dokumentacionin e më vonshëm, të hollësishëm Osman, Austriak, Venedika, se tjerë nuk kanë margjin për të manipuluar, kështu që shkojnë tek një pikë para këtyre, para, le të themi, para dokumentimit jashtë Ballkanik të Kosovës. Sepse me vonë ka dhe dokumente austriake, ka dhe dokumente të papatit, për shemu, ka dhe dokumente osmane, të cilat nuk janë as pak në favor tyre, pra e shbajnë atë idenë tyre. Mirë po, si thush, dhe kështu që ata qojnë atë pikë, me, si thush, edhe borimet, të ashtoshytu e të borimet të tyre, mbi atë betejë dhe mbi statu quo në Midjanje që kanë qenë më herët, janë borime tërsisht të kishës së tyre slave. Pra, aty bazohen ata. Pra, burime subjektive. Jo subjektive, po janë edhe të falsifikuara që në gjenes. Pra, janë të shkruara, ma dje shumë për e tyre mund t'jen edhe të shkruara në shekullin 20, një pjesë shumë e madhe në shekullin 19, edhe sepse Rilindja, ose këto lëvizjet komtare që synonin rikëthimin e një diçkaje, i përfshinin shumë edhe falsifikimin historik dhe sidomos serbët e kanë pas këtë tradit për falsifikim edhe në konfliktin për shembull me kishën katolike në pjesën e malit zi të sotëm, ka shumë raste që dokumente, që ata parasjesin dokumente të falsifikura, që në atë kohë që dokumentoshin të falsifikura që e kemi pas ne këtë pjesë, këtë pronë, këtë fshatë, se janë marë taksat e dhjeta, e tjerë, pra ka qenë një industri e kahershme, e cila deri në shekujnë e 19, kishte thjesht funksion fetar në për të rritur atë ndikimin, pronën dhe bashkësin e kishës ortodoksi serbe. Në momentin që krijohet mundësia që kësaj, si thush, këti institucioni fetar, ti bashkëngjitet edhe institucioni politik i shtetit, pastaj simbioza kishë serbe dhe shtetë serbe, është ta që malë sa që mërim në pikën e sotme që ne edhim dhe thëtë, e kanë atë, janë shumë të lidhur, do të thotë, dhe ushqejnë një tjetën, kisha serbe ushqen shovinizmin serb, politik serb dhe shovinizmi politik serb njëkohësisht ushqen dhe mban gjallë dhe furnizon edhe si të thosh qendrimet politike të kishë serbe, se s'po him tek qendrimet fetare. Ndërkohë, po themi pretendimet e miteve, e synojnë vetëm autoktonitetin e po themi e popullsisë serbe aty apo ato synojnë dhe prekin dhe elementet kulturor dhe elementet po themi temperamentin pra dhe prezencën po themi shoqërore të organizimit të jetës. Synimi është konkret. Por mënyra se si ata i kanë ndërtuar këto është tërësore. Pra dhe ashtë që strukturuar, ashtë tërësore, sa që një piesë e kësaj mitologjie politike të politizuar serbe, pa dashje, base dhe pa kuptu, ka hyrë edhe tek shqiptarët, për shembull. Dhe një nga dëshmit më të qarta të kësaj ashtë, për shembull, dhe që ajo që ne edhe nuk e kuptojmë,
dhe e mendojmë se kjo është si tush diçka pozitive për ne, por që në fakt vërteton, ndihmon, qën ujt e ka jo pjesë, sepse aja është synimi. Dhe si tush për të ideja që me islamizimin e shumicës së popullsisë shqiptare, si tush shqiptaret morën privilegje të pa merituara nga Osmanet dhe i shtypen serbët dhe ndolli pastaj kjo që serbët janë pakic. Se ata gjithë problemi ty është të justifikojnë faktin e mos qenjes tyre në Kosovë. Dhe kështu që edhe shqiptarët e kanë përvetësu në një mënyrë një tjetër pa kuptu, për shembull kemi rastin e teorisë së ndrimit të emrit në shekullin e 17. Deri në atë shekull ishim arber, pastaj u bëm shqiptar, e cila është absurde sepse nuk ka, edhe dhënat e fundit nuk tregojnë se ka pas ndonjë ndryshim aq të madh sa të ndrohet emri një popullsie dhe për çfarë motivit. Pra bosnjakët e kanë rrufë fen, pra janë bë musliman nga të krishterë, por kanë mbajt njëjtin emër. Arabët vet kanë qenë arab me të njëjtin emër, edhe në kohën e ignorancës, pra para fes, pra se të bashin musliman, dhe arab quhen edhe sot. Pra edhe persianët, të njëjtën, nuk është se edhe turqit ka fiset turke, ke pas fiset turke të krishterë, fiset turke të muslimane, nuk kanë ndiku feja në ndrimin e emrave, sepse duke qenë me parime universale, nuk ka konflikt, nuk ka pse një popull që merr një fe të caktuar, ndroj edhe emrin. Dhe mirë po tek ne na thojnë dhe ne kemi përvesu këte, për shkak sepse ne nuk e dim se ku shkon kjo. Ne kemi qenë shqiptar edhe para shekullit 17, edhe 16, edhe 17, edhe që në fillim të vetë në Gjenezës. Pra, pra me prapin e fes, disa emra në mërish bën më popullor, emra që janë, po themi, emra të famshëm, po themi si emra të profetëve, apo emra e pasuesve të parë, emra të sahabëve, po kjo nuk do thotë që ndryshojnë emërtimet Kështë ndryshon e mërtimi as geografik, të vëndëve, pra s'ka Egjipti as qytë Egjipt, nuk ka në një Palestina, edhe ma erët, Liban, pra nuk ndryshon, nuk vjen feja për ndryshu emrat e maleve, të kombëve, të fisëve, nuk është fare të qëllim. Pra dhe, kjo nënkupton etnogenez, pra e nënkupton një farë mënyrë që diçka ka ndollë, një përmbysje, etnike ka ndollë, që s'ka ndollë. Ka pas një vazhdimësi, krejtë normale dhe shqiptarët kanë qenë dhe nuk kanë ndryshu, ma dje ndollë e kunërta, sepse pikisht në të sheku ka një të kurje të shqiptarëve për shkak të luftrave mes Osmanëve dhe Austriakve. Pra kemi një të kurje dhe një problem, një dobësim demografik, pikisht në ato zona të shqiptarëve, kurse ta paraqesin sikur ka ndodhur e kurtë. Sepse janë vendosur me dhunin, për shembull, janë përzën një pjesë dhe mendos. Miti tjetër, pra vim tek miti tjetër shumë i rëndësishëm që është i ashtuqyer i kolonizim shqiptar i Kosovës, sikur në fundin e shekullit 17 shqiptarët kolonizojnë Kosovën. Tani ti mështesësh pa vetë dije këtë narrativ antishqiptare të serbëve, duke pohuar në mënyrë edhe pa vetëdijshme, pa kuptuar që po, kishte një përmbysje të madhe, është dëm shumë i madh dhe këto janë që në fund fundit shkojnë në dëmin ton dhe në përfitimin e tyre. Edhe studimet gjenetike për shembull, që është një fushë shumë e re, nuk pakten nga analizimi i atyre të dhënave që janë mjaftueshme, por që do të zgjerohen, pritet të zgjerohen, nuk japin asnjë lloj tronditje gjenetike në këtë shekull që pretendohet se ndroi emri etnik. Po e ka një lëvizje
caktuar genetike në periudhën kur ndodhën gjithë Evropën dhe në gjithë Mesdhaun, që është kur bjen perandëria romake. Pra, ndyndjen e popujve. Po në shekullin e 17 nuk ndodh askund tronditje etnike dhe pse do ndodhte në Shqipëri, ndër shqiptar. Ndërkohë, edhe nëse ky mit, pra kjo gënjeshtre e madhe, mund të përdoret si argument po themi historik, ajo nuk ka vlerë si argument politik, pasi nëse çdo shtet do t'i kthejë pretendimeve të para 600-700 vjetëve, do duhet që të trazojë e gjithë bota në një mënyrë. Pra, a ka impakt real politik pretendimi se para 600 vjetësh këtu ka patur një lloj etnie? Pra, a ka vlerë ajo sot? Patjetër që ka. Dhe kjo është problemi. Dhe prandaj duhet të ndërgjegjësohemi për këtë. Sepse dashje pa dashje, në momentin që tjetër e ka një rënd të strukturuar dhe ti nuk ke asgjën për balsaj, pra, ajo përsëritet, nënkuptohet, mbështetet për mes lobimeve të caktuara, nën tokë dhe mi tokë, pra haptas dhe në gjitha mënyrat që një shtet synon që të arrisë synimet e tyja, tyja ekspansioniste, shoveniste, armisore, ndaj fqinjëve që në këtë rast jemi ne shqiptartë. Dhe nëse e para, ne nuk e kuptojmë se ata po përfitojnë dhe po manipulojnë. Dhe ne nuk kemi një antinarrativ, pa dyshim që rana atyne do të ketë efekte. Dhe aftësia atyre në përfitimin ndaj përmes tyre është për fat keq shumë e madhe, sepse sikurse e theksova, edhe ne nuk jemi të qartë për ata që shumë prej këtyre miteve kanë hyrë, si të thush, se ajo fabula e ujkut që vishet si me petkun e mëmës se kecave, pra i të kamufluar kanë hyrë në narrativat që vetë shqiptarët i mendojnë. Pra her pas herë dhe shqiptarët mund t'i besojnë në fërmërë dhe mund t'i marrë si të mërqena këto mite që nuk ka asi bazë në historie. Dhe këndështimi fillon e para tek zhveshja dhe tek analizimi jonë. A ka ndiku, sepse a i ndikim, se nuk mund vijë, në base nuk vjen direkt përmes narrativës, përmes mjeteve të përhapjes, serbe, por vjen përmes indirekt përmes si thush kanaleve ndërkombëtare. Ta zëm, një shqiptar e lexon këtë prallën mitin e serbëve, ta zëm, të kolonizimit, të ashtu quajtur kolonizim serb të Kosovës në një sajt ose në një revistë angleze, e cila nga ana e vet ose është treguar pa ndeshme, se ka plot, ose ka ra vet prej kësaj, ose thjesht e ka marrë si me një kontekst tjetër. Dhe ne mendojmë se është si thush ka një farë certifikimi ndërkombëtar për desa vjen në një gjuhë e cila nuk është gjuhë serbe, si thush. Dhe kështu bijem për fat keq në gratësken e kësaj e ngritur nga mendimi dhe opinion ndërtimi, opinion bërja serbe. Kështu që e para, që që duhet bajmë është të identifikojmë ato narrativa, ata ide, ato në fundit mite, të cilat kanë depërtu vetëdijshëm, pavetëdijshëm në rrëfimin tonë publik. Dhe së dhe mos në një kohë ku njerëzit nuk janë të interesuar shumë për argumentet, për faktet, për se thjesht pra të se shka perceptohet në vjetë përgjithshme dhe pra të shka dominon kryesisht, po themi, narrativën publike dhe mediumet kryesor. Pra njerëzit i marrin të mirësinë dhe shpesh mund të bje në kurth të gjithë madje dhe shqiptarët. Ne bëjmë një shkurtje shumë të shkurtër dhe rikthehemi sërish bisedës, ne shihemi pas pak në pjesën e dytë.
Nërmi që rikëthejemi në studio, po flasim për një temë interesante, një temë e cila faktikisht nafton për të vedisuar në disa aspekte që janë tretuar si të parënësishme, janë tretuar si pa efekt. Po flasim pikrisht mbi mitet së rëbën raport me Kosovën. Dhe thamë që ajo ka ndikim, profesor, në shumë katedra politike, madje edhe në ato që janë vendimarrëse për fatet e shqiptarëve dhe gjithë botës në një farë mënyrë. Po ndërkohë tek brezi i ri, këto mite a kanë efekt duke qenë se kryesisht të rinjt janë natyrë mosprëfillëse, kryesisht edhe miti her pas here kuptohet që është një fikshën që nuk lidhet me të ardhmen e tyre, por se shpesh lidhet me diçka që i përket së shkuarës. Nuk ka një ndarje mes 30 vjetës, sepse si tush, çdo gjë e re do bëhet e vjetër. Kështu që pa dyshim që ato synojnë edhe për shtaten, për ditësohen. Është për shembull rasti një, kemi të bëjnë me rastin e genocidit, masakrave, me frymen e mohimit, pa jo shfajsimit, sepse kjo është shumë më e dëmshme, shumë më djallëzore, se nësh është të gjesh argumente për shfajsuar jo, ndolli, si thush, t'ja vendosësh fajin një farë mënyre kontekstit dhe jo aktorit, veprus. Si thush, po shkoj këta shkojnë shumë ma tej, dhe e përforcojnë gjithë një mashëm sa më shumë kalon. Koha imagino, nëse ka revizionizëm për një çështje të caktuar si është genocidin Srebrenicë, është një regjisor rus më duket, që ka bërë një dokumentar shumë të shtajt, pra të mirë financuar, dhe që e ka, është çështje aktuale, dhe thot ka një peticion që po vazhdon nga njerëzit, ku do në botë, jo vetëm boshnjak, por njerëz të cilët nuk pranojnë, si thush, ose ndjehen të fyer nga mohimi i genocidit dhe revizionizmi i tij, dhe ajo ka një titull që vetëm titull, po është kajt përmbajtja, aq sa unë nuk e kam pa, sepse si rregull gjithë lufta është që ky film të mos jepet, të paktën në disa kinema, në disa platforma, është tentu që të jepet Netflix dhe po ka një si thush, përveç betejës ligjore, ka edhe një betejë aktivizmi politike. Jo, edhe aktiv nga shoqëria civile, mbrojtjes së drejtave të njerëzit e tjerë, nga shoqatat e viktimave e tjerë që po kërkojnë me ngulm që kjo të mos jepet fare, sepse është totalisht antihumane, revizioniste, mohuse e një fakti të njohur ndërkombëtarisht si që është genocidi serb në Bosnjë dhe veçanërisht në Srebrenicë. Titulli i filmit, të ashtu quajturit film, është Republika Serbska Lufta për Liri. Imagino, pra, domethënë, ajo genocidi, masakrat, lufta e pa drejtë që serbët kanë bënë në Bosnjë, paraqitet si luftë për liri. Pra investohen miliona, investohet energji në atë që është një zhanër filmi, zhanër dokumentar në farë mënyre. Pra zhanër miti në farë. Por që ka ndikim. Ndikim dhe bëhet fjalë, imagjinon tani këtu. Bëhet fjalë që të deformohet e vërteta, e njohur ndërkombëtarisht përmes gjykatave ndërkombëtare, deformohet e vërteta për fakte të cilat i kemi jetuar vetë. E vërteta ka dëshmitar pafund. Dhe ka të mbijetuar, pra ka dëshmi pafund. Megjithatë, imagjino tani se sa krijohen kushte që për deformimin e të vërtetës, për ngjarje të ashtu quajtura siç është ashtu quajtura betejë e Kosovës para 6 shekujsh, se si mund të manipulohet për ngjarje të tilla ose për çështje të tilla që kalojnë shekuj më herët, mundësia për manipulim është e pafundme.
mjafton qëllimi djallëzor, mjetin dispozicion dhe është e mundur. Kështu që këto prekin, sepse një film i tillë për shembull, tani para pas po 30 vitesh pas ngjarjeve, është nuk është se i drejtohet dëshmitarve, brezit të dëshmitarve. I drejtohet brezit që nuk e ka kaluar në lëkurën e vet. Pa një janë është një goditje dyfisht e para harresa njerëzore, njeriu prirë që ti harroj si thush vujtjet e tjerë, prirët që ti jetë optimist në përgjithësi, kështu që është bashkë me prirë njeriu për të harru me kalimin e kohës, pra edhe vetë brezi që e ka përjetu, por edhe krijimi i një narrative tjetër, e cila shënohet që të bëhet më besueshme se sa ajo që është e përjetuar në realitet. Pra është një goditje dyfisht që synon pikrisht jo ata të cilët e kanë përjetu, po ata të cilët nuk e kanë përjetu dhe që do të mund ndikohen pra brezat e ri. Si po kthehemi tek çështja e pyetjes se sa ndikohen të rinjt. Brezat e rinjt. Dhe ndërkohë duket sikur është një target si to mosha janë ata dhe më delikatë, dhe më vulnerabël dhe më i synuar, sepse sa të lollet me i mush mendjen dikujt që s'mund t'ia mush mendjen, sepse është dëshmitar i vetë ngjarjes, atëherë godet aty ku e ka më të lehtë që të manipulojë. Ndërkohë, si mund të dekonstruktohet kjo mitologji? A kërkon, po themi, më tepër fakte, kërkon më tepër nuk e di, kinematografi, kërkon më tepër krijimtari, pra si duhet dekonstruktuar kjo, sepse në një farë mënyrë kthehet dhe një lloj betaje tashmë mes dy popujve, edhe në këtë lloj zhanrin, edhe në zhanrin e dokumentareve, e filmeve, e mitologjisë. Patjetër që duhet të si thosh dhe duhet shihet, duhet të vlerësohet edhe fakti që gjendemi në për fat keq. Duhet pranu kjo. Pra për fat keq ndodhemi në rolin e të sulmuarit, të viktimës, por kjo na privilegjon sepse jemi më afër të vërtetës. Dhe nuk kemi nevojë që të manipulojmë, që të shtrembrojmë realitetin. Nevojë ne kemi që të japim realitetin. Pra synimi jonë është dhe fitorja jonë është që ti tregojmë botës realitetin, jo ta mashtrojmë botën, as veten, as pasardhësit tanë, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Nuk bëhet lufta për, ose kjo përballje nuk bëhet vetëm për ndërkombëtarët, për opinionin publik botëror, bëhet për neve, për trashëgimtarët tanë. Pasi duket se ky lloj këto përballje do vazhdojnë gjatë. Tan do e harrojnë të dhe do thonë jo, është e vërtet, serbët nuk kanë bën këtë, nuk e kanë ashtu. Përgatitet terreni që të përsëritet fatkeqësia. Dhe kjo është më tragjike se sa një keq informimi ndërkombëtarëve, sepse ka më si thosh ka dhe më fuqi vendimmarrëse diçka ose një dobësi e bënqme, ta zanë e gjeneratës pasarse, një indiferencë ndaj qështjes dhe se sa një, le të themi, një qëndrim aktual i një ndërkombëtari, një fuqie të caktuar, një shteti të caktuar. Më e rëndësishme është që të qartësojmë si të ushtë edukojmë të rritë tonë, të rikujtojmë vetëne, por të garantojmë vazhdimësin e kujtesës. Por vazhdimësin e kujtesës tonë, pra tek neve. Sepse këtu, në këtë teren, zhvillohet lufta pasi se shihet nga një, si të ushtë, nga një publik
më i gjerë global ndërkombëtar. Pra, shpesh betejat kulturore janë po aq të rëndësishme dhe po aq vendimtare sa dhe betejat ushtarake të drejtë për drejta. Patjetër dhe madje kanë që të gjitha momentin e tyre. Në një moment caktuar, për shkakun luftë të hapur, betejë mes ushtrive, në një luftë hapur, emrat e generalëve bëhen direkt të njohur. Por në paqe si njehkush, sepse dalin tjerë. Kështu që në moment caktuar, përballja është tazam ushtarake. Por në një moment tjetër, përballja mund të jetë diplomatike. Në një moment tjetër është kulturore, akademike, futbolistike. Pra secili komponent, secili përbërës i botëkuptimit edhe i realitetit ka momentin e vet për dhe mundësinë e vet për tu shpreh, për tu matë dhe për të dhënë rezultat. Kështu që nuk është e kufizuar vetëm për larkë qoftë një konflikt, por është në çdo segment. E cila kërkon një lloj vetdije pasaj të gjithë shoqërisë, sepse gjithë shoqëria në formulë është aktor në atë që ndodh. Nuk është si thosh pikërisht, për të mos e lënë si diçka që e mos e kjo çështja e kulturës ose e futbollit ose artit e informacionit, dezinformacionit, pra që gjitha këto e mos e jemi mirë këto skemi pa konzervën se gjëra pa pra, efekt, pa vlerë, që të gjitha kanë vlerë. Një shoqëri duhet t'ja jap hakun çdo aspekti të jetës së vet. Dhe nuk mund të nënvlerësosh asnjë aspekt. Secili aspekt ka vlerën e vet, si thosh, në mirë funksionimin e kësaj shoqërisë. Shoqëritë si rregull janë të programuara për të jetuar në paq. Prandaj ato betejat më të suksesshme fitohen në paq. Pra, nëse ndërton një paqe të saktë, të drejtë, dhe në mi parime universalisht korrekte, pastaj betejat nuk bëhen, sepse tashme janë fitu përmes paqes. Ne shpresojmë shumë për paqe, po ndërkohë paralelisht jemi të vetëdijshëm që shpesh betejat kulturore, sepse janë më fluide, më pak të dukshme, shpesh janë vendimtare dhe ndikojmë mirë të drejtë për drejtë. Unë të falenderoj shumë për këtë bashkëbisedim dhe të uroj gjithashtu suksese në këtë betejë kulturore që ju keni kontributin tuaj, i cili është shumë i vlerë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Miq, këtu e mbyllim të takimin e sotëm, folëm për një moment të rëndësishëm. Ne shpesh vlerësojmë veteranët e luftës, të cilët janë pjesa, po themi, edhe më furnizuese dhe më pjesa më heroike e shoqërisë. Po ndërkohë betejat shpesh vazhdojnë në rafshe tjera, në rafshin e historisë, në rafshin e kulturës, dhe aty ka njerëz që luftojnë fort dhe ftojnë për këtë lloj vetëdije, e cila është e rëndësishme jo për të dominuar tjetrin, por për të siguruar qartësinë dhe të vërtetën dhe paqen, e cila e ka të rëndësishme këtë element. Unë ju falenderoj që na ndoqët që do të jemi sërish së bashku javën e ardhshme, deri atëherë kalofshi sa mirë.